Prej fillimit, muj me cek qëto, është kështu me krenari e them, që i kom pas veç dy anulimet porosis. Një ka qenë për madhësi, se nuk i, do më thonë, madhësia ka qenë ndryshe, jo ajo që ka kërku, edhe tjetra ka qenë që nuk ka qenë aktualisht mbranda vendit. Tjerat kanë qenë të sukseshme. Fillimet e mia kanë qenë ndryshe, jo mundu me bo një stil temin. Po e kom pa që, do më thonë, shijet ndryshojnë, dallojnë, e njerëz po ma besojnë mu, edhe kom fillu me eksperimentu, pak ma shumë gur, pak ma shumë, se unë jam pak ma kështu retro, ashtu pak ma ndryshe, me do gur, me do ngjyra, eksperimentoj. Është njani prej përkrasëve të mi ma i madhe, që përveç moralisht, fizikisht, kur kom nevoj naj porosi, ose me ble diçka edhe financiarisht, se ndodhë që është dhe e kushtushme, shpesh du të me ble sene, shet sen, thot ku, po, mbështetjen e kam, se nuk i qka ecë në për shpiteme, gjithkon me një cep janë do rruza, do pej, do diçka, kështu që nuk kanë kohë njerë për njerë, fëmija nuk i prekin, s'di nështë janë mësu, janë rrit me to.